Me rastin e festës së 7 marsit, ditës kombëtare të arsimit në gjuhën Shqipe, qëndra për kulturë në mbështetje të komunës së Gostivarit, organizoi manifestimin tashmë tradicional dedikuar mësuesit shqiptar. I pranishëm në këtë eveniment ishte edhe Niko Qiri i manifestimit, kryetari Nevzat Bejta, i cili në fjalën e tij përshëndetëse lartësoi figurën e mësuesit shqiptar në të gjitha kohrat. 7 marsi është dita më e mirë e kombit shqiptar. Në këtë ditë që vlen të edhe një herë ta përmendi drejtorin e qendrës për kulturë, na i kujtojmë të gjithë mësimdhënësit tonë të qytetit tonë që kanë sakrifikuar vetveten, familjen e vete, e sot nuk janë në mesin tonë dhe na i kemi këtu fotografi, edhe çdo vit të bëjmë një gjë të tillë që kur i kujtojmë ata edhe shpirtrat e tyre ndodhen atje ku janë. Përveç asaj, është krijuar traditë e mirë në qytetin tonë, të gjithë mësimdhënësit të cilët kanë dalur në pension, i shpërblejmë me mirënjohje, edhe ata të cilët janë në pension, takohen në këtë ditë njëri me tjetrin, edhe i përshëndesim të gjithë mësuesit e qytetit të Gostivarit. Kryetari i komunës shpreu faleminderime për drejtorin e qendrës për kulturë në Gostivar Luan Zenki për organizimin e dënjë të këtij manifestimi. Drejtori Zenki u shprese pa ndihmën e komunës aktiviteti nuk do të mund të realizojë, ndërkohë që falemenderoi drejtorin Bashkim Hasani, i cili në mandatin e tij vuri themele të këtij manifestimi që sinon të përkujtoj jetën dhe veprën e mësimdhënësve nga rajoni Gostivarit. Eventi i radhës i shtatit dhe një nga eventet të cilët qendra për kulturën njëtë që obligim nga e la të themi në thoi zama në drejtori i kaluar do t'i Bashkim Hasani u bën një mision i madh dhe unë mendoj se kjo në atë sonte nuk bën asgjë tjetër për vetë se fundos dhe ndëron mësimdhënësit jo vetëm qytetit të Gostivarit por në në rrethi. Që mëse gjasë më tepër, gjatë aranjimit kur i bëm punimit, apo fotografit, unë vërejta dy gjëra. Pjesën e erët, e cila e keqë është se muret shtohen, me mësimdhënësit të cilët kanë kryi misionin më të shenjtë, por pjesa e shëndrishme është ajo, se këto vullosin historikun e qytetit dhe verifikojnë traditën mbi mësimin dhe rrugtimin drejt një armërie. Referat rasti paraqiti veterani arsimit në gjuhën Shqipe në rajonin e Gostivarit, zonja Zymbrit Abazi. Ashtu si thoshte Sami Prasheri, s'mund të ketë shqiptar pa gjuhë Shqipe, s'mund të ketë gjuhë Shqipe pa shkronja Shqipe dhe pa shkolla, në të cilën mësohet Shqipja. Përkëtja për shkollën kombëtare Shqipe ka vazhduar edhe pas coptimit të tokave shqiptare, gjatë luftës balkanike, luftës e parë dhe dytë botërore. Arsimi Shqip në Makedoni u zhvilluar në kushte shumë të ndërlikuare. Në këtë periud u hapën shkollat e para në fshatrat të Gostivarit, ku mësuesit të kishin mbaruar në normalen e Elbasanit erdhën të punojnë në vise tonë. Me këtë rast u ndan mirënjohje për familjarët e mësimdhënësve të ndjerë Abdulhaqim Menga, Alaedin Shehu, Femiq Azimi, Qenan Elmazi, Mefail Elmazi dhe Irfete Fetahu. Mirënjohje u ndan edhe për mësimdhënësit që u pensionuan brenda vitit, dhe atë Aisha Osmani, Emine Dalipi, Belul Bajrami, Nakil Ilyazi, Mehmet Aliti, Jetish Abduli, Halit Ismaili, Hivzia Bazis dhe Musa Selimi. Për kontributin e dhënë në organizimin e manifestimit, mirënjohje mori edhe Shkolla Fillore Goce Delçev, kurse e pranoi zëvendës drejtori Sefer Elmazi. Kori i nxënësve të kësaj shkolle, në ndirigjimin e profesorit të muzikës Bastri Ristemi, interpretuan himnin kombëtar dhe paraqitën disa pika muzikore, ndërkohë që nuk munguan edhe poezitë recituara nga nxënësit e shkollave të Gostivarit në nder të mësimdhënësve. Për mësuesët konduan edhe solistët Gostivaras, Fjolla Isaini dhe Premtim Nuhiu. Ndërkohë ashtu si çdo vit në muret e sallës së vogël të qendrës për kulturë, u ekspozuan fotografitë e mësimdhënësve tashmë të ndjerë të rajonit të Gostivarit.